Është era e parë që vinë në Dubai, për shtypja për të? Me një dëshirën për të studuar, për të shkuar në Dubai, nuk më ka tërhequr ndonjëherë, nuk e kam pasur në listën e vendeve që duhem vizituar. Ndryshimet për klimën diskutohen pikërisht në vendin që është bërë parajs luksi nga ndotja, nga nafta. Bota nuk mund të ndahet në bardhë dhe zi. Mund të ishte bërë gabim devjosa. Gabimet e një vendi nuk janë gjithmonë akte të ndërgjegjshme, të vullnetshme për të bërë gabim. Gabimet janë bërë dhe nga padituria. Pa, eksakt. Po ndonjëherë janë bërë dhe nga babzia. Po me sa duket pësimi është mësimi më i mirë. Dikush mendon që ishte Leo DiCaprio që e shpëtoi vjosën. E ke takuar? Fakt keni një bardhë të rëndë se keni fytyrën e Shqipërisë. Unë mendoj që shqiptarët kanë një aftësi të jashtëzakonshme për të mësuar shumë shpejt. Kur pe plera, the mos hidhni plera o plera. Me sa duket duhet përdori një fjalë rëndë që të tërhiqej vëmendja ndaj fenomenit, se po të kisha qenë shumë më delikatë do kishte kaluar pa vëmendje. Kur i vë të dy duart këtu, janë këto 10 cm që ne kemi brenda kokës tonë, që janë shumë të më vështira për të menaxhuar, pastruar, edhe mbajtur në formë sesa kilometrat e tëra që ne pastrojmë. Vinte era sapun. Ju pak më parë në fillim dhe të më bëri përshtypje kur filluam intervistën thatë në Shqipëri i gjejmë të gjitha. Në fakt ky slogani që ne kemi Albania all you need is here, edhe ky podcast që bëjmë i shërben Shqipërisë tonë. Është era e parë që vinë në Dubai dhe në një vend ku në dimër, në dhjetor është verë. Më duket kaq e çuditshme të mos kesh stin. Çfarë raportesh ke me stinat? I ndjek siç më ndjekin. Edhe për mua është hera e parë që vi në Dubai, për hirtë së vërtetës. Vërtet. Po, në më thënë, vi sot për arsyet punës, po nuk ka që ndonjëherë zgjedhja ime për të, me një dëshirën për të studuar, për të shkuar në Dubai, nuk më ka tërhequr ndonjëherë, nuk e kam pasur në listën e vendeve që duhem vizituar. Tani që e pe për shtypja për të? Është një lloj deja vu-e për mua, në kuptimin që do doja të shkoja përtej Dubajit për të vizituar Dubajin në një farë mënyrë sepse nuk e di, nuk më flet shumë si vend për shkak të modernitetit, i cili me siguri dhe padyshim kontraston me atë çka janë këto vende të Emirateve, të Arabisë Saudite, pra gjithë vendet arabe kanë një histori të jashtëzakonshme, edhe kanë një marrëdhënie me që po flisin për stinat, kanë një marrëdhënie me natyrën shumë të veçantë, nuk është në atë rregullsinë që ne jemi mësuar ta jetojmë në Europë, ku pavarësisht dhe ndryshimeve klimatike, prapë stinat në një farë mënyrë ndjekin njëra tjetrën, pra pavarësisht se janë çakërduar, le të themi. Edhe fakti që unë nuk lexoj ose nuk shoh, nuk ndjej, nuk prek atë që është vërtet kultura arabe, historia, realiteti, natyra që është e jashtëzakonshme edhe kur është në shkretë të tjerë, nuk më depërton. Kështu që në një farë mënyre, thash është deja vu sepse është pamje me cilat jemi mësuar të shohim dhe në vende tjera nga Amerika deri në Hong Kong, gradacelat, po sigurisht tashmë, duke qenë se kjo ka dekada, le të themi që është futur në peizazhin e këtij vendi dhe nëse pyesim njerëzit ç'është Dubai, me siguri përfiturojnë vetëm këtë po. Dubai nuk është vetëm 50 vjet histori, aq sa është dashur për të ndërtuar çka shohim këtu sot, që nga gradacelat, hotelet, qendra tektare. Ka një jetë njerëzore që shkon përtej këtyre fasadave. Po, që nuk e sheh kur vjen në fakt. Që nuk e shoh ose të paktën nuk e sheh për kaq shkurt. Do shta një herë tjetër do duhet që të shkoj përtej atje ku është Dubai vërtet. Unë pash në rrugë që kishin mbjell ullin, kanë bërë fusha golfi, po mbjellin pem, manjola. Duket kaq e çuditshme, ti pret të gjesh shkretirën këtu. Prandaj them duhet shkuar përtej, për të gjetur Dubain, duhet shkuar përtej Dubai dhe nuk mungojnë të tilla peizazhe në këto vende. Janë shumë interesante, po duhet ardhur pikërisht për të vizituar atë që është e shkuara, por dhe vazhdon të jetë tashmë. Thjesht nuk duket sepse fasadat e gradacelave dhe ndërtesat super moderne janë kaq të larta sa që me pak ditë aq më tepër kur vjen për të qenë në COP28 ku është gjithë bota, gjithë planeti, është vështirë që ti bësh të dyja në të njëjtën kohë. Megjithatë, ajo që e bën interesante është dhe që ka ditur të krijojë një vizion, nuk është ndoshta vizioni që kërkoj unë personalisht, por kjo është shumë subjektive. Është që kanë ndërtuar një laborator modern të arkitekturës që është interesant për tu parë, sepse praktikisht i gjen të gjitha kapriçot e një arkitekture moderne,
që kthehen pastaj në markë tregtare që tërheqë jo më kot bankat, markat e mëdha dhe ku lëviz një pjesë shumë e madhe e kapitalit botror. Sot ne jemi në Expo Dubai. Edhe ajo që po lexoja edhe në rrjetet e ndryshme sociale po dhe në media prestigjioze zonja Kumbaro ishte një lloj ironie me faktin që COP28, ndryshimet për klimën, diskutohen dhe zotimet merren nga liderët të botës, ministra, homolog të tu, kudo në për botë, pikërisht në vendin që është bërë parajs luksi nga ndotja, nga nafta. Çikon, duhet relativizuar pak. Bota nuk mund të ndahet në bardhë dhe zi. Edhe nuk zgjidhen problemet, mendoj unë, klimatike, duke përjashtuar një pjesë të botës. Në fakt, përjashtimi, si regull, nuk ka sjell asnjëherë zgjidhje. Sigurisht që kjo tregon nga ana tjetër, që nëse COP28, thash 28, do më thënë është i 28-i summit që mblidhet, dhe nëse në vitet e më parshme është mblidhur përgjithsisht në vënde ku dhe ndërgjegja ka qenë më e lartë për atë që quhet agjenda e gjelbërt, apo për të bërë përpjekje për të ulur efektet e gazrave me efekte serë që prodhohen nga energjitë fosile, por jo vetëm dhe nga shumë fenomene tjera të aktivitetit njerëzor, janë mblidhur në vende si Parisi, Londra, Glasgow e me radhë. Duhet kuptojmë që nuk zgjidhet duke i bërë këto vetëm në atë që quhet definicionin geopolitik bota perëndimore. Sepse nëse këto vende prodhojnë naftë, nuk e prodhojnë për ta konsumuar gjithë vetë, është gjithë bota që e konsumon. Pra dialogu duhet ndodhi kudo dhe nuk do të thotë që zgjidhjet gjenden vetëm atje ku ndërgjegjësimi është më i lartë. Nëse këto vende sot ftojnë, hapen për të tilla tema, është edhe kjo një shkallë ndërgjegjësimi. Nuk e imagjinonim dot 20 vite më përpara apo në 2015-ën, apo në 2008-ën, apo në 2007-ën që kjo të ndodhte në Emiratet e Bashkuara Arabe. Dhe po ta shikojmë, tregon që evente të tilla, të cilat përgjithsisht inspirohen nga organizata të mëdha botërore, siç është Organizata e Kombeve të Bashkuara, që është edhe për ne nëpërmjet agjencisë së saj në Tiranë, UNDP-a ose PNUD-i, partneri ynë, një ndër partnerët tanë më të rëndësishëm me të cilët ne vim këtu, edhe këtu në COP28, sepse bashkë me ta në ndihmojmë për të përgatitur kontributin e Shqipërisë në angazhime ndërkombëtare. Aq i vogël sa është, aq sa është Shqipëria e vogël në raport me botën. Por unë e gjej shumë interesante faktin që të tilla diskutime bëhen edhe këtu te këtë lloj ironie e gjej edhe pak sa hipokrite, sepse në një farë mënyre gjërat duhet zgjidhen në nivel global. Nuk i zgjidh Shqipëria. Shqipëria është një vend i vogël, nuk është vend ndotës, nuk prodhon energji fosile, nuk është vend që ndot askënd tjetër. Ne kemi 100% energjinë e rinovueshme, ne angazhimet tona e kemi më shumë me vetveten. Por Shqipëria përpiqet të krijojë modele. Modele të cilat pastaj mund të shërbehen dhe të shumë fishohen, siç është sigurisht Vjosa për shembull. Për shembull Vjosa, dhe ndonjëherë më duket fat i madh që shpëtoi Vjosa nga uria dhe etja. Mund të ishte bërë gabim dhe Vjosa. Shiko, edhe kjo është relative, sepse gabimet nuk janë gjithmonë, gabimet e një vendi nuk janë gjithmonë akte të ndërgjegjshme, të vullnetshme për të bërë gabim. Ecin paralel me zhvillimin dhe pjekurinë e shoqërisë. Gabimet janë bërë dhe nga padituria. Pa, eksakt. Po ndonjëherë janë bërë dhe nga babëzia. Po, edhe babëzia shkon në raport me zhvillimin ekonomiko-social të një shoqërie, sepse Shqipëria e vogël, mos harojmë, doli nga një diktaturë shumë e gjatë, po sidomos nga një errësirë informacioni. Ne mbase nuk e kemi menduar ndonjëherë, po un kur reflektoj tani me dijen që kam akumuluar për shkak të detyrës që mbaj, Shqipëria deri në vitin 90 ka qenë vendi më i pastër, më ekologjik, pa e ditur që ishte i tillë dhe me shkallën më të lartë të riciklimit. Pa e ditur që po bënte riciklim. Ishte varfëria, ishte mungesa e qarkullimit të mallrave me vendet e tjera, të cilën e mbante konsumin vetëm në çka prodhonin vetë. Atë që do të kthehet bota sot në një kuptim. Në një farë kuptimi, ne e kishim për arsye komplet të tjera, e kishim nga varfëria, po, dhe nga izolimi. Dhe ne nuk e kishim luksin që të hidhnim çdo gjë, përkundrazi e shfrytëzonim çdo element, çdo mall, çdo ushqim, çdo veshje
Dhe i kishim, si që themin nga Gjirokastra, me krëk, do me thënë me kursim të madhë, sepse aq ishte mundësia dhe ishim të gjithë njësoj. Dhe unë e kujtoj shumë mirë që mbetjet që ne gjeneronim në familje, apo dhe në lagje, apo dhe në qytet, ishin shumë të pakta, aq sa nuk dilte as nevoja për të menduar, për të krijuar infrastrukturë të menaxhimit të mbetjeve, siç e kemi domosdoshmëri sot, se ne nuk kemi ndërgjegje akoma çfarë ndodh me mbetjet që ne nxjerrim në shtëpi, ku shkojnë, si trajtohen, ku përfundojnë. Dhe mos haro që vitet 90 ishin vitet e një anarkie të madhe ku ne u përballëm jo thjesht si të menaxhojmë lirinë, jo çfarë është thjesht çfarë është demokracia, jo thjesht me urgjencën për të ndërtuar shtet, se shkatruam çdo gjë që kishim. Ne përmbysëm regjimin, po bashkë me përmbysën e regjimit, ne dëmtuam, shkatruam dhe struktura shtetërore, duke krijuar një grop të madhe në vitet 90, me të cilën nuk dinim si të silleshim. Ribëm ligjet, ribëm shtetin, ribëm institucionet, dhe u përballëm me një fluks shumë të madh konsumi, që për ne, në konceptin e asaj shoqërie që kishim, ishte shenjë mirëqenie, për fat të keq. Supermarketet e famshme. Askush nuk na mësoi që konsumi nuk është paraz mirëqenie. Konsumi është në radhë të parë ngopje e syrit, po pa menduar se çfarë ndodh. Dhe kështu ndodhen shumë fenomene. Na u deshta të gabonim, të mësonim, të nxirrnim mësime dhe të kuptonim si t'i korrigjonim. Është shumë e lehtë të thuash nxirrni mësime nga vendet e tjera, po me sa duket pësimi është mësimi më i mirë. Edhe ne tani e kuptojmë këtë gjën. Kështu që dhe me vjosën ndodhi pak a shumë e njëjta gjë. Pra, sigurisht shenjat e para të maturisë se sa i rëndësishëm është ekosistemi dhe biodiversiteti i një lumi si vjosa, nuk e shpikëm ne. Le të themi që ishin disa OUC, pra shoqëri civile që erdhi kryesisht nga Europa, të cilët ndërtuan, kontribuan, ashtu siç kontribon sot për shumë organizata partner të ndryshëm, të cilët pikërisht sepse i kanë parë gabimet e vendet tjera dhe na mësojnë, për mënda pak më parë PNUD-in, që ne kemi partner, apo kooperacioni gjerman, një tjetër partner të rëndësishëm. Pra, të gjithë këta na thonë, shikoni gabimet që ka bërë bota. Dikush mendon që ishte Leo DiCaprio që e shpëtoi vjosën. Leo DiCaprio? Zëri ti. Është pjesë e një, është pjesë e këtyre e rjetit të Egjipt. E ke takuar? E kam takuar në COP26 në Glasgow, para 2 vjetësh, ku praktikisht pra bashkë me kryeministrin Edi Rama i ndam informacionin që ne po punojmë për vjosën. Por edhe kjo nuk bëhet se e thot një OUC apo pse e thon shumë protesta. Protestat janë shenjë pjekurisë shqiptare. U deshën shumë vite që ata që përgjithsisht janë më të avancuar që shoqëria civile, dhe këtë e them si një ish antare shoqërisë civile, dhe shqyqyr që janë, sepse janë ata që shohin disa aspekte që politikë bërja në presionin e halleve të mëdha, që nga shkollat, rrugët, spitalet, mirëqenia e popullsisë, po të doni dhe agendat elektorale, se pjesë e presionit janë dhe ato. Po gjithashtu dhe detyrimi për t'ju dhënë bizneseve hapësirën nevojshme për zhvillim, se nuk zhvillohet shoqëria vetëm në ngjyrën e gjelbërt, zhvillohet me të gjitha ngjyrat e saj. Dhe pjekuria tregon se cilat janë prioritetet. Në vitin 2013 nuk ishte prioritet, dhe mendoj që nuk mund të ishte direkt vjosa. Sepse praktikisht shoqëria shqiptare vendi kishte nevojë për infrastrukturë, kishte nevojë për investime në shkolla, kishte nevojë për investime në spitale, kishte nevojë për një ndërgjegjësim që unë gjithmonë e them, një ndër investimet më të bukura, më të mira, më të rëndësishme, jo thjesht për infrastrukturë, por për ndryshimin e mentaliteteve ka qenë programi i rilindjes urbane, sepse ishte investim në mirëqenie, por në të bukurën, e bukura si një nevojë për të dhënë energji. Edhe këtu vim në vitin 2021, kur në mënyrë shumë qartë thamë, mjedisi është prioriteti ynë, por edhe turizmi është prioriteti ynë. Edhe Shqipëria është i vetmi vend që e ka turizmi dhe mjedisin bashkë. Dhe ju zonja Kumbaro, në fakt keni një bartë të rëndë se keni fytyrën e Shqipërisë, imazhin e Shqipërisë. E kemi të gjithë në fakt, po ju e keni marrë si detyrë zyrtarisht, se të gjithë e kanë vendin e tyre. Jemi ende në kone për të korrigjuar disa gabime. Për shembull, ne jemi në Dubai, këtu ka diell turkoz. Po dhe Shqipëria është një vend ku nga studimet nga 365 ditë 289 më duket janë diell. Pra, gjithmonë më shumë. Gjithmonë më shumë ka diell. Në një vend kaq të bekuar nga natyra, që ka diell, ka liçen, ka lum, ka male, ka det, ka i ka të gjitha.
ku jemi ne me fshatrat eco-friendly, ne shohim fshatrat turistik, dhe kur shkon dhe futesh atje zonja Kumbaro, për bri kafes ku tipo shion në mëgjes, ndjen erën e kanalizimeve që nuk i kanë mbyllur ndërtuesit, edhe të trishton kjo. Ne vuajm akoma pasojat e një tranzicioni shumë të vështirë dhe shumë gjatë, po dhe të një padije që na ka shoqëruar në këtë tranzicion. Nga ana tjetër kemi unë mendoj që shqiptarët kanë një aftësi të jashtëzakonshme për të mësuar shumë shpejt. Fola pak më parë për 10 vitet e para të tranzicionit që ishte për mua një periudhë anarkie, domethënë shpesh herë thuhet 30 vite demokraci, por unë them që kemi vetëm 20 vite që po ndërtojmë shtet dhe institucionet me fytyrë. Janë shumë pak 20 vite në jetën e një vendi, në jetën e një shteti. Dhe ndërkohë, përmbysja ishte e tillë, por edhe fenomenet që ndodhin janë nganjëherë traumatizuese. Pra, përmbysje demografike, lëvizje të popullsisë në mënyrë të pakontrolluar. Mos haro, ndërtime pa kriter, në mënyrë ilegale dhe jo për fajt të njerëzve. Njerëzit u gjendën papritur me lirinë e iniciativës private në duar dhe nuk dinin ç'të bënin me të dhe bën çfarë mundon. Mbas një gjysmë shekulli privacion nga liria individuale. Pra të gjitha këto fenomene kanë sjell trauma, kanë sjell trauma dhe në territor. Ju folët për ujrat e ndotura. Nuk është faji një ndërtuesi apo dy. Është gjithë kjo pasojë se ujrat e ndotura, infrastruktura ujore, infrastruktura rrugore, infrastruktura e energjisë elektrike janë gjëra që ndërtohen në vite dhe nuk e patëm fatin të ndërtonin mirë që në fillim. Kështu që ne po ecim përpara duke korrigjuar gabimet. Po ecim përpara duke investuar edhe në një infrastrukturë, e cila nuk mund të bëhet dot vetëm nga një individ, nga një ndërtues, nga një biznes. Mund t'ju jap, po doja të rikthesha tek Vjosa. Ju e dini për shembull që Vjosa, lumi i fundit i egër në Europë, lumi në të cilin nuk është ndërhyrë, janë 480 kilometra vijë lumore, duke pasur parasysh gjithë Vjosën, që nga hyrja në kufirin me Greqinë deri në grykderdhje në Vjosë, bashkë me tre degët, lumin e Drinos, të Bënçës dhe të Shushicës, që bëjnë këtë gjatësi. Por asnjëherë nuk ka pasur investim në gjithë banesat rreth rrotull, pra në rreth 8 bashki që bregojnë në lumin Vjosa për ujrat e ndotura deri dhe sot në Vjosë. Dhe kjo është arsyeja që ne bashkë me planin, se shumë kollaj këtu është ta mbrojmë Vjosën, që do të thotë mos ndërtojmë do centrale aty, të mos të përdorim materialet inerte, pra ta ruajmë ekosistemin siç është. Po njerëzit ama janë pjesë e këtij ekosistemi. Kanë jetuar aty prej shekush, fermerët, blegtorët, qytetet që janë rreth rrotull, që nga përmeti, që nga Leskoviku madje, përmeti kulturat e Pelena me Maliaj, Selenica, Gjirokastra e me radhë. Të gjitha këto qytete ka jetë, jetohet. Dhe ne po bëjmë një projekt të madh, i cili fillon vitin tjetër, si thua, shpërgatitja e projektit teknik, me Bankën Botërore, me një kredi që shteti shqiptar ka marrë për të ndërtuar gjithë sistemin e impianteve të trajtimit të ujrave të ndotura të gjithë jetës njerëzore rreth rrotull Vjosës. Janë 80 milion dollar, ku gjithë kjo pjesë e Shqipërisë synon të pajiset me impiante të trajtimit të ujrave ndotura. Dhe nuk mjafton as kjo. Duhet të mësosh të jetosh me këtë dhe duhet të ndryshoj qasja jonë. Lumi nuk është koshi i plerave dhe për fat të keq shpeshherë i kemi përdorur prejnë lumejnë si diçka ku ti mund t'a edhesh në lumë dhe lumi diku në në prua. Po ku do t'a qoj proj? Do t'a qoj në lumë, lumi do t'a qoj në detë. Në detë lahemi po ne, peshkojmë peshqit të cilat në rikthehen në pjatë. E gjitha kjo është ndërgjegjësim dhe ndryshimi, mund, me investime mund të bëjmë një përmbysje, por mentalitetin nuk e ndryshon dot me investim, por me punë, me edukim, me komunikim që kërkon vite, dekada, mbas edhe shekuj. Po, e vërtet, më kujtohesh këtë verë që diku në një status apo deklaratë, kur Pep Plera bëri një deklaratë të fortë, the mos hidhni plera o plera, nëse jam e saktë. A do kemi ne këtë verë që vjen në 2024-ën, ende probleme me plerat në rrugë, që vinë ata turistët edhe e shohin Shqipërinë, ku shohin një det të bukur e një perëndim të bukur, janë edhe ato plerat anash. Po edhe neve, mos i vetëm turistët, pse duhet ta shoh? Pse turistëve duhet të bëj përshtypje dhe ne të mos na bëj përshtypje? Jo, neve të parët një herë, po e kam fjalën që ok, se po flasim për turizmin edhe duam të ta kthejmë Shqipërinë. Kam kaluar dy vera dhe kështu do jetë edhe vera tjetër, pa diskutim, në një operacion intensiv
bashkëpunimi me bashkit, me Agjencinë Kombëtare të Bregdetit dhe me gjithë stafin e ministrisë, por edhe me policinë e shtetit dhe me policinë bashkiake, ju thjesht në operacione pastrimi të përditshme, sepse imagjinohet se çfarë ndodh në një Shqipëri që katërfishohet popullsia. Ne jemi 2.8 milion banor dhe ndërkohë deri në fund të tetorit ishim në ditë e para të dhjetorit do të kemi dhe shifrat e nëntorit. Ishim 9 milion plus 9 milion me gjithë vizitorët që na e imagjinon çdo më thon. Dhe kapacitetet tona edhe buxhetet tona janë për 2.8 milion. Na duhet të përballojmë gjithë këtë fluks. Dhe ky fluks nuk përballohet vetëm nga ministri jo, është askush ministri, por nëse të gjithë ne nuk mobilizohemi, ka disa që e kanë detyrë të përditshme, ata që pastrojnë, por ne të tjerët, qytetarët, të gjithë njerëzit duhet kemi një detyrë në të mos hedhim asgjë, por ta mbajmë mbetjen tonë deri te koshiplerave, detyrën e dytë qytetare të reagojmë. Indiferenca do na vras dhe do na mbuloj me plera. Dhe unë nuk kam dashur ndoshta të përdor një gjuaj të fortë, por e që 24 orë në kontakt me njerëzit që punojnë ditën dhe natën për mirëmbajtjet e qyteteve, të plazheve, të rrugëve, sepse edhe Arrëshoja është një ndër partnerët tanë me cilët mirëmbajmë rrugët. Pra, gjithë kjo armat njerëzish që prapër shumë e vogël krahasuar me numrin e madh të njerëzve të cilët në fakt ndotin. Pra, nuk mund themi që detyrën për të mbajtur vendin të pastër, të mirë, të shëndetshëm, të gjelbërt e kanë vetëm ata që marrin rrokën për këtë punë. E kemi të gjithë, por ndryshe nuk do t'ja dalim dot. Dhe në këtë emocion, po të dhe këtë ngarkesë emocionale, kur sapo ishim pastruar një pjesë e segmenteve të rrugës në Vlorë, dikush përton ta marrë dhe ta hedhë qesën brenda koshit dhe e lën trotuar. Në fakt nuk e thash tamam më shumë, e korrektova brenda pak minutave, po mbase të rroqi vëmendje pikërisht ajo fjalë për te një fjalori normal që u përdor. Edhe mbase më mirë kështu, se me sa duket duhet përdori një fjalë rënd që të tërhiqej vëmendja ndaj fenomenit, se po të kisha qenë shumë më delikatë, do kishte kaluar pa vëmendje. Se un kam bërë shumë statuse, pothuajse për ditë me të tillë tempo, ja që ju ka ngelur në vëmendje vetëm kjo. Ndonjëherë bëjnë efekt ato më kuriozët dhe më provokuesit. Isha në Napoli këtë verë. Napoli ishte fiksi kënga e Pino Danieles, Una Carta Sporca, i bukur, po me probleme shumë e plera. Ama, nëse shkoje në Amalfi në pjesën e Bregdetit, vinte era sapun. Nuk shikoje një letër të hedhur. Ishin një perfeksion dhe kanë shumë më pak se ç'kemi ne. Bregdeti jonë është shumë i bukur. E vëre Dubajin ku jemi shumë pastër. Sa i pastër? Shumë i pastër. Era parfum kudo në rrugë. Dhe kjo në fakt ka të bëj me një organizim, por ka të bëj edhe me disiplinë. Pra, duke qenë se mbase kjo është e mira e Dubajit, që duke qenë se është ndërtuar qyteti nga hiçi, pra gjithçka është ndërtuar më një herë. E re, mungesa e të shkuarës edhe mungesa e raportit me konsumin e madh, po gjithçka ndërtuar bashkë me rregullat. Gjë që në qytetet ku ka një historike dhe jetë me si ajo që përshkruam në historinë tonë të vonme, nga njëherë është më vështirë sepse ka të bëjë me mentalitetet, por besoj që ka të bëjë dhe me zbatimin e masave. Edhe dua ta përfitoj këtë moment për të thënë që jemi në një moment kur ne po shtrëngojmë të gjitha gjobat, se unë besoj që ndëshkimi është shumë i rëndësishëm për të zbatuar. Nuk mjafton edukimi thjesht me fjalë. Fjalët nganjëherë na lënë indiferent. Do t'i rikthejmë prapë shembullit. Ju përmendët një status timi ku unë për vetëm pak minuta, sipastaj siç thashë korrigjova, përdora një fjalë të rëndë nga marazi, por ne nuk i përdorim sa duhet ndëshkimet që parashikon ligji. Që nga policia rrugore, që nuk duhet lejoj dhe duhet të ndëshkoj çdo makinë që hedh një shishe plastike, dhe e ka ligji këtë gjë, deri te kryetarët e bashkive, të cilët me ligj dënohen individualisht, ndëshkohen individualisht me një gjop, jo të pakët, nëse në qytetin e tyre, në bashkinë e tyre nuk menaxhohen si duhet. Frika ruan vreshtin, e ka thënë populli shqiptar. Askush nuk mëson kështu në liri të plotë. Ndëshkimet dhe sanksionet janë pjesë e edukimit, duhen përdorur të gjitha. Këtë verë, një mikeshe imja po më tregonte në plazh, ishim në Drimaves, edhe po më shpjegonte se kur kishte qenë teksa mburrnim bukurinë e natyrës tonë, nga një udhtim i saj në Afrikë, para shumë vitesh, dikush i kishte marrë, ata janë ata shoqëruesit e grupeve turistëve,
dhe i kishte thënë që do t'ju çojmë tani të shihni një perëndim dhe paguanin për të parë një perëndim i cili ishte krejt i zakonshëm. Dhe mua më kujtua perëndimi i jashtëzakonshëm, her i purpurt, her viol, të gjitha ngjyrat e mundshme kur vjen dhe e shohim kur vim nga jugu apo dhe nga vende tjera dhe shohim perëndimin e golemit. Po. Që e shohim aty dhe askush nuk e mendojmë që duhet paguajmë për të, apo të vinë turistët dhe të paguajmë për të parë atë perëndimin. E kemi parë aty, e kemi marrë të mirë qenë gjithë jetën. Mundësisht edhe e mbulon ndonjë kullë këtu me qira fjala. Po, sepse kulla është për të na kujtuar gabimet, kullat në Bregdet janë për të na kujtuar gabimet, sidomos apo janë dy kulla në Durrës, të cilat dhe mua më krijojnë të njëjtën alergji si dhe ju. Për të na kujtuar gabimet e periudhës së tranzicionit. E rëndësishme është që kullat në vetvete nuk janë problem. Problemi është se nuk janë të bukura. Jo, problemi është se ku vendosen. A ku vendosen dhe nuk janë të bukura ato që përmendët ju, se pa po shikon kemi plot kulla në Dubai, po të cilat secila në vetvete për nga arkitektura që kanë përzgjedhur është një vepër arti. Në mënyrën e tyre i kanë bërë më hapësirë. Ti sheh, e sheh diellin. Prandaj pra, gjithë çështja është e planifikimit. Dhe ne po vuajmë pasojat e një periudhe shumë të gjatë. Për 25 vjet u ndërtua pa planifikim. Por është shumë e rëndësishme që jemi futur në logjikën e vizionit, ku duam të mbrim, ku duam ta çojmë Shqipërinë. Dua ta çojmë drejt turizmit masiv, drejt turizmit elitar, turizmit të mirë. Ecë ndalo lërgjurat. Në fakt drejt kujt turizmit duam ta çojmë Shqipërinë? Duam ta çojmë Shqipërinë drejt ku do doni ti ju si ministra? Mua nuk më entuziazmojnë shumë. Sigurisht janë arritje këto shifrat që më dha me miliona të turistëve. Ama në qoftë se këto janë shifra të turistëve që qëndrojnë mbi trenet, që paguajnë 500-1000 euro në ditë, këto janë shifrat të cilat janë shumë të rëndësishme për ekonominë shqiptare, sepse do të thotë që ka qarkullim parash për të rritur rrogat, për të krijuar punësime të reja, për të gjeneruar të ardhurat dhe për shtetin, sepse rriten të ardhurat nga tatimet, nga taksat, me të cilat kemi më shumë mundësi financiare për të mbrojtë mjedisin. Mbrojtja e mjedisit, mira, ka nevojë për para. Ka nevojë për më shumë njerëz, ka nevojë për më shumë teknologji. Ato implantet që thash të urave të ndotura në vjos, kanë një kosto. Ne do marrim, kemi marrë një kredi për ta bërë këtë gjë. Po është e rëndësishme sepse i japim rëndësi mjedisit. Ama dua të them që e gjitha kjo nuk është një gjë që është rrugë e shtruar, është një rrugë që po e ndërtojmë. Edhe perëndimi, a jemi ne të ndërgjegjshëm për bukurinë tona natyrore, sepse sa më shumë ndërgjegjësohemi për perëndimin, për plazhin, për malin, për lumin, për natyrën, që na duket sikur na është dhënë, por në fakt na është dhënë jo për ta konsumuar, prishur, shkatruar, na është dhënë për t'ia përcjellë një brezi tjetër. Nëse do ta kemi të gjithë këtë ndërgjegje, edhe kur i vë të dy duart këtu, janë këto 10 cm që ne kemi brenda kokës tonë, që janë shumë të më vështira për të menaxhuar, pastruar, edhe mbajtur në formë, se sa kilometrat e tëra që ne pastrojmë. Këtu është gjithë çështja. Edhe këto janë më të vështira për të ndryshuar. Se ishin te turizmi masiv apo turizmi elitar, gruaja e Airbnb-s në Amalfi, Liliana, më tha që në Amalfin është bërë në 100 vjet dhe e bën amerikanët e pasur, sepse këtu vinë amerikanët aristokrat, amerikanët që shpenzojnë, dhe gjithçka shkon bashkë, është e rëndësishme, por çfarë kërkojnë të pasurit sot? Kërkojnë atë Shqipërinë që ne dikur e quanim të varfër. Për shembull, unë isha në New York para disa kohësh dhe zhvillova disa podcaste. Shqiptarë që ja kishin dalë dhe kanë ndoshta 20 vite që nuk kanë ardhur në Shqipëri, disa prej tyre ndoshta nuk kanë ardhur prej shumë kohësh, edhe më shumë, ishin kurioz për vende në Shqipëri të virgjëra, të thjeshta, me atë ushqimin e thjeshtë, nuk kërkojnë Mikonosin, nuk kërkojnë Tulumin, nuk kërkojnë Ibicën në Shqipëri. A kemi ne projekte, a ka shpëtuar diçka që ne të ofrojmë këtë lloj turizmi? Jo, për te bisedave që mund të bëjmë me njerëz të cilët për shkak të nostalgjisë apo të kërkimit të asaj që mungon në qytetet e mëdha, duket sikur vetëm atë kërkojnë. Të gjitha sondazhet dhe të gjithë parametrat tregojnë që turistët të cilët i duan këto vende të vëzhgjuara, ama në darkë, duan të shkojnë të flënë në një hotel me standarde. Ama në darkë duan të kenë një infrastrukturë të nivelit në të cilën duan të paguajnë. Po, shumë vërtet, po. Edhe unë atë do doja, një hotel të rehatshëm. Po pra, basi kemi shëtitur dhe kemi parë zogjt apo lumin apo atë ushqimin e thjeshtë në një fshat, të gjithë në darkë duan strukturën standarde. Dhe duan që spitalin ta kenë afër. Dhe duan që aeroporti të mos jetë 3 orë larg atij vendit. Pra, është një gjë perceptimi që ne krijojmë paksa i romanticizuar
në biseda apo thjesht në rrjetet sociale me atë që vijnë tek struktura, tek profesionalizmi, tek standardet në turizëm. Në qoftë se ne duam turistë të cilët duhet janë gati të paguajnë 500 euro, 1000 euro në ditë, duhet që jemi në gjendje të ofrojmë atyre cilësinë e shërbimit, burimet njerëzore të duhura, cilësinë e dhomës, cilësinë e hotelit, cilësinë e pishinës, cilësinë e rrugës, cilësinë e transportit, cilësinë e informacionit. Unë mendoj që ne kemi një rrugë të gjatë për të bërë në këtë drejtim. Pra, ne kemi arritur ta bëjmë Shqipërinë një imazh pozitiv për turizmin. E kemi kthyer në destinacion. 2023-shi tregoi që Shqipëria ishte vendi që duhet vizituar. Që do të thotë në 2024 ne presim shumë më tepër vizitor. Por këtu është prova e zjarrit, sepse duhet të mos i zgënjejmë ta njerëz. Dhe kjo është arsyeja pse po ti shikosh investimet që po bëhen, janë investime që shërbejnë turizmit. Pra janë investime infrastrukturore të cilat shkurtojnë rrugët, shkurtojnë distancat, përmirësojnë cilësinë e qarkullimit. Ashtu sikurse në zonat e mbrojtura duam t'i mbajmë për shembull po them kot. Në Lumin Vjos njerëzit vinë për të bërë rafting, edhe për të shijuar gjitha këto. Por në darg duan të kthehen, pasi kanë fjet një natë në një bujtin fshati shumë të këndshme, natën e dytë duan të shkojnë ka i hoteli rehatshëm. Ata të cilët paguajnë. Nga ana tjetër, turizmi masiv nuk është ai që i duhet Shqipërisë. Nuk është kaq kollaj ta se nuk e ndalon dot. Pra për momentin ne kemi shumë kurioz që po vinë në Shqipëri. Por kur unë mendoj që këta 10 milion lëvizin në për Shqipëri me makina, qoftë edhe nga pikpamja ndryshime e klimatike, sasia e gazit CO2-shit që emetohet, është shumë e lartë. Pra ne na duhet që të krijojmë mekanizma, siç është për shembull investimi që po bëjmë për aeroportin e Vlorës, i cili është një infrastrukturë, një aeroport ndërkombëtar që do t'i shërbejë pikërisht kësaj cilësie turistësh, të cilët vinë në Vlorë, vinë në aeroport dhe ju duhet më pak se një orë për të shkuar në këto destinacione. Do mbaroj aeroporti e vërtet? Po pa tjetër që do mbaroj. Kur? Është si... Po, 2025-a është viti parashikuar për të përfunduar gjithë punimet. Cila është Shqipëria ideale për ty? Si do doje ta shiheti Shqipërinë pas 10 vjetësh? Për mua, Shqipëria ideale ka filluar të ndërtoj të hedhi hapat e para, në radhë të parë sepse po heqmë në fund barrën e rëndë të një imazhi negativ që ka pasur në botë. Barë e cila në radhë të parë na u vu në kokë për shkak të diktaturës shumë gjatë, pastaj për shkak të tranzicionit vështirë, pastaj për shkak të faktit se sigurisht një tranzicion i vështirë shoqërohet dhe me fenomene negative, edhe për median për fat të keq, lajmi keq është lajmi mirë sepse tërheq më shumë. Dhe na është dashur një punë shumë e gjatë, e madhe, e vështirë kundër perceptimeve negative, kundër klisheve negative, që përgjithsisht është gjithmonë një vend i vogël viktim. Edhe kjo nuk është merit asë e qeverisë, asë biznesit, asë e individve. Është merit e gjithë shqiptarve, është maturia e shoqërisë shqiptare, ku secili ka luajtur rolin e vet. Dhe ky ka qenë vizioni, tani këtë nuk rri dot unë ta e thënë, se do ta them si pjesë e skuadrës, jo thjesht sepse duhet ta them, por sepse është e vërtet. Gjithë veprimet, qoftë edhe diplomatike dhe politike që janë bërë, kanë kontribuar në përmirësimin e këtij imazhi. Ne pyjet e bukura dhe malet e bukura dhe shpirtrat e bukur i kemi pasur gjithmonë. Jo, si, ato si kanë bërë politikanët, ato na i ka bërë natyra, na i ka bërë Zoti. Eksakt, i kemi pasur, i kemi dhe do t'i kemi. Në vërtet. Por detyra vetëm ti. Detyra e një qeverie është që ti nxjerrë në pa dhe përmes politikave të japi atyre hapësirën që të shfaqen. Personalisht ku i blen veshjet? Blen shumë, blen pak, je kujdesshme? Nuk kam në një raport intensiv me konsumin, po thuj se fare. Të pëlqejnë aksesorët, e kam bërë. Aksesorët janë të gjitha të bëra me dorë, unë i blej në Gjirokastër. Uh-huh. Në Gjirokastër ka një zhvillim të artizanatit, ose rimarje të artizanatit të vjetër që sot është kthyer në funksion të turizmit dhe ka zonja dhe zotrinja tjetë të cilët... Mund të thuash adresën se këtyre njerëzve dhe këtyre bizneseve ju bërë reklamë në shumë qenë. Në pazarin e Gjirokastrës, ju keni shumë dyqane, që nga Alma që është ke pazari, Vjollsa që është dora e ardhë dhe që ka pa fund që ndisma. Është një dyqan tjetër që quhet Idea Gjirokastra që prodhon shumë prej bijuterive që unë mbaj unë atje i blej. Janë dy motra koçollarit të cilat quhen kanë një markë të tyre An Art, të cilat edhe ato bëjnë të gjitha me dorë
pra me materiale ose të natyrës, ose që i blejnë, ose që i riciklojnë, dhe bëjmë bijuteri shumë të bukura, të lira, dhe vërtet është vendi për mua i preferuar. Unë aq sa blej dhe dhuratat që bëj, i blej në Gjirokastër, i blej në Përmet, sepse duarartat atje janë vërtet, dhe unë jam shumë e gëzuar kur i shikoj që ato që kanë bërë në shtëpi tashmë janë kthyer në ekonomi. Prodhojnë ka shumë gra, të cilat edhe produktet lokale, që nga bimët mjekësore, çajrat, reçelrat, tashmë i gjen në qoftë në Përmet, qoftë në Gjirokastër apo në Tepelen apo në ato bujtina rreth rrotull, siç është për shembull tek Mira, bujtina në Peshtan apo tek Lord Byroni në Tepelen, që janë disa prej bujtinave që unë i kam shumë për zemër, e shumë të tjera se me siguri do të ngelet hatri miqve të mi, që nuk arrit do t'i përmend të gjithë se janë shumë. Por unë për mua konsumi është thjesht një domosdoshmëri minimale. Kur hap Instagramin çfarë del në feedin tënd? Nuk e di, kurioze jam, i ke bërë follow Jane Fonda që flet shumë për klimën, Greta Thunberg, çfarë personazhesh ke? Jo, nuk i kam bërë këtyre kaq shumë sepse jam vetë kaq shumë e zhytur në një realitet që çdo ditë merrem me çështjet e menaxhimit të mbetjeve, me çështjet e pyjeve, me zonat e mbrojtura, me problemet e ndotjes në mjedis, saqë nuk besoj se kam nevojë për çfarë shfaqen aty? Më po shfaqe, ta hapje tani për shumë? Po ta hap tani, gjëja e parë që më dalin janë përgjithsisht bujtinat, agroturizmet e Shqipërisë, peizazhe të ndryshme të Shqipërisë, që do të thotë, sepse dhe i ndjek të gjithë këta që janë në rrjetet sociale që udhtojnë dhe bëjnë fotografi, dhe me që ra fjala, ne për shumë këto ditë, kemi hapur një, që më bëllë praktikisht në 30 nëntor, një konkurs ndërkombëtar, që me agjencinë kombëtare të turizmit për të ku kemi ftuar të gjithë shqiptarë të huaj të cilët kanë bërë fotografi në Shqipëri në dy vitet e fundit, fotografi, video, reels të vogla, për të krijuar një arkiv të agjencisë kombëtare të turizmit për promovimin e Shqipërisë jo në mënyrë artificiale, por nga të gjithë ata që udhtojnë në Shqipëri dhe i ndajnë. Dhe befasia është që vetëm në 10 ditë kemi mbi 7000 fotografi që janë dërguar për të marrë pjesë në këtë konkurs, rezultatet e cilit ne do t'i shpallim në 12 dhjetor, ku do të kemi 300 fitues për fotografit dhe 100 për videot, fitues të cilët do të mbështeten financiarisht, do të motivohen për t'i bërë në një farë mënyrë edhe ambasador, dhe do ta përsërisim këtë, sepse menduam që është më e bukur të mbledhim fotografit e udhëtarve në për Shqipëri, pavarësisht përkatësisë tyre. Shumë e bukur është. Po, për t'i bërë pjesë të arkivës tonë, por dhe duke ju dhënë atyre kënaqësinë e promovimit. Për ta mbyllur zonja Kumbaro, në kur u thua me Fly Dubai, djem të Baraka Production, që janë ekipi i këtij podcast, kërkuam aty tek ai ekran i vogël vendet edhe nga Shqipëria del vetëm një foto e Tiranës dhe një foto nga Shkodra nga ura e Bunës. Donim të kishte më shumë foto. Ne po punojmë për këtë pjesën e promovimit të shumë rëndësishme dhe kjo që sapo thash është pjesë e promovimit, pra për të krijuar një lloj për të krijuar edhe ca energji të reja, se shumë e thjeshtë merr fotografi çfarë fotografi. Kjo krijon një energji të re sepse i bën njerëzit pjesëmarrës në promovimin e Shqipërisë. Ambasadorët më të mirë të promovimit të Shqipërisë në këto dy vite që unë ndjek në mënyrë obsesive janë turistët vet, vizitorët vet. Shqiptar apo tuaj nuk ka rëndësi, sepse ata përcjellin perceptime të drejtë për drejta. Por gjithashtu kemi dy momente shumë të rëndësishme për vitin që vjen. Një, ne do të jemi në panajirin e Madridit në janar në fitur, që është një nga panajirit më të rëndësishme, me një stand të dedikuar dhe me një imazh të ri. Ju pak më parë në fillim dhe të më bëri përshtypje kur filluam intervistën, thatë në Shqipëri i gjejmë të gjitha. Në fakt ky slogani që ne kemi, Albania all you need is here. Shqipëria... Kërkoj autorsinë atëre. Pa e ditur. E ka thënë dikush përpara, nuk e bëj shaka. Thjesht që pas kemi menduar njësoj sepse e duam njësoj Shqipërinë me sa duket dhe po kështu në mars do të jemi në Berlin, në panelin më të madh në botë ku do ta shpallim Shqipërinë, vendin e nderit për Berlinin në vitin 2025 dhe fillojmë kështu një udhëtim një vjeçar. Dhe gjitha këto informacione që tham, do të shpërndahen kudo në për botë, në për avione, në për revista dhe do të ketë një publicitet të shtuar të kësaj Shqipërisë tonë të bukur. Por një element tjetër që ma kujtuat, neve bashkë me BBC-në janë prodhuar dy dokumentar për Shqipërinë.
njëri u shfaq vitin e kaluar, tjetri do të shfaqet në fillim të vitit ardhshëm, me profesoreshën Bethany Hughes që bën Treasures of the World. Pra thesaret e botës, një program shumë i famshëm me miliona shikues. Ajo arrin deri 10 milion shikues në vit në përgjitha kanalet, që nga Anglia deri në Australi në New York. Dokumentari sa i fundit shfaqen në një udhtim nga Londra në Indi, në New Delhi, përmes Dubajit, dhe në avion, në televizor, shfaqe ky dokumentar. Dikush që ishte aty, në ekranet e mëdha të avionit, sepse ishte avioni për masë shumë të mëdha, bëri foto dhe krejt rastësisht koincidencë më dërgoi fotot e imazheve të Shqipërisë që shfaqeshin prej dokumentarit të BBC-s. Pra, nuk është e thënë që gjithmonë të shkosh të blesh një hapësirë publicitare. Të gjitha kanalet e komunikimit që sot janë pafund. Ne duam t'i përdorim, po kanalet sa më natyrale, sa më të vërteta dhe sa më pak komerciale për të folur për Shqipërinë tonë. Sfida jonë nuk është thjesht ta tregojmë Shqipërinë. Jo, është ta ruajmë Shqipërinë, ta bëjmë më të mirë. Shqipërinë ta ruajmë, por edhe ta mbështesim me më të mirën tonë. Edhe ky podcast që bëjmë i shërben Shqipërisë tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Edhe shumë mbarsi e punë të mira. Të gjithë bashkë.